Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama për mungesë respekti ndaj shqiptarëve të Kosovës, pasi sipas tij shefi i qeverisë nuk ka njohur genocidin serb mbi ta. Edhe pse për Berishën mbledhja e dy qeverive shqiptare duhet përshëndetur, lideri i opozitës kritikoi ashpër liderin e majorancës Edi Rama për qasjen e tij në raport me Prishtinën zyrtare. Duhet të shkonte kësaj vëllën në Kosovë duke pas njohur genocidin ciklik serb në Kosovë. Është një lloj si të shkelmosh mbi shpirtrat gjakun e tyre. Por kur këta janë shqiptar, kjo është forma më e lartë e tradhtisë kombëtare. Berisha minimizoi vlerën e marrëveshjeve të firmosura në Prishtinë, duke theksuar se vetmja marrëveshje që ka rëndësi është shtetësia shqiptare për kosovarët. Krahas njohjes genocidit ciklik, kjo do jetë marrëveshja e parë përveç heqjes taksës në rrugën e kombit që do firmoset nga qeveria e ardhshme e Partisë Demokratike. Gjatë komunikimit me gazetarët, Berisha mbështeti vendimin e presidentit të Republikës Ilir Meta për rikthimin në parlament të marrëveshjes për menaxhimin e parkut kombëtar të Butrintit. Nuk ka shqiptar që të mund të pranojë një projekt të tillë. Dhe ai mbrohet nxjerr ombrellën fondin shqiptar amerikan. Fondi për mua ka bërë një gabim shumë të madh. Nuk mund të pranonte shkatrimin e tërsisë parkut kombëtar se këtë po e bën qeveria shqiptare. Berisha dhe deputetët që e mbështesin ato votuan kundër marrëveshjes për menaxhimin e Butrintit në parlament, ndërsa deputetët që mbështesin Enkelejda Libejen vendosën të mos marrin pjesë në votim.